duhet t'i japësh mundësi ta njohësh. Meritoni këshillon Bardhin për Sarën. Meriton Mjekiqi dhe Bardhi kanë biseduar sot për situatën e këtij të fundit me Sarën. Dyshja kanë patur disa mosmarrveshje dhe kjo ka ndikuar në gjendjen emocionale të artistit. Meritoni e ka këshilluar që ta njohë më mirë nëse ndjen për të dhe t'i sqaroj gjërat të mes tyre. Pasi është e mira që ai vërtet të njohë çfarë dëshiron, pra të kuptojë dhe veten e tij edhe Sarën.